A është ta kemi ramës gjatë fushatës presidentë në Parlament në Evropian si një provokim. Si e sheti këtë? Pa dyshim që është një provokim. Pse? Edhe për kohën kur bëhet, edhe ditën fiks që është zgjedhur një vit pas burgosjes të Fredi Belerit. Por, problemi është, a ka të drejt lideri një vëndit të jetë provokus në i vënd tjetër? Pa dyshim që ka. Këtu, anomalia nuk është me Rama, Rama është në drejt në vetë shkoj. Anomalia është me gjithë këta lapaqente e Ramës, që sot po e paraqesin këtë si një akt heroik, dhe kur erdhi Albin Kurti këtu që u takua me student, në kone grevës studentve, po të njëjtët lapaqen këtë e quani një provokim herezi. Pra, unë dhe atër dhe tani mbajt njëtin qëndrim. Pra, bota është e hapur, jemi qytetarët lirë, se cili mund shkoj kudoj dhe me të drejtën për të provokuar. Provokimi është pjesë e demokracisë. Ti do të bësh një takim provokus, bëj, bujrum. Qartë. Kush është ai zot që mund të të ndalojë? Do të lëshojnë hapësirën atas. Kishte shumë njerëz, për shembull, një nga gjërat që unë e kam lavdruar Ramën, kishte shumë njerëz që i thanë atëre, mos e lejo kryeministrin grek të mbaj takimin i marr. Jo më që normale. Jemi vend demokratik, donte të linte ai. Të vit mbaj fjalimin, t'ikin shtëpit vet. Bota është komunikim, nuk është mure dhe pengim. Unë duhet theksoj një element të gjitha historie. Shqiparët në vënde si Italia dhe Greqia janë duke bërë në masë në shtetas vëndeve përkace. Në 4-50 e fundit, mesatarisht rreth 50-60.000 shqiptarë në vit bërë në shtetas të vëndeve përkace. Kërësisht të Greqis, 95%, 95% Greqi dhe Itali. Që do të thotë, në krye të një dekade, ne do kemi 600-700.000 shqiptarë në shtetas me drejt vote në Greqi, pa aqë në Itali. Do të kemi shumë sërbërështu e? Sidomos në Greqi, ku popullësia është relativisht e vogël krahasim me Italinë, është 1/5 e Italisë, 1/6. Ky numri i shqiptarëve, si faktor elektoral, është faktor shumë i rëndësishëm. Dhe ka ardhë një moment që diaspora shqiptare në Itali, diaspora shqiptare në Greqi, si kudo në botë të luan një rol dhe në politikën e brëndshme, pra të kenë një peshë në politikën e brëndshme të këtyre vëndeve. Dhe kjo lloj peshe është gjë pozitive, sepse ndikon jo vetëm të drejtat e tyre në këto vënde, po gjithashtu ndikon edhe për marrëdhënjet reciproke midis dy vendeve. Dhe mendoj që ka ardhur koha që diaspora shqiptare në Greqi, sigurisht diaspora shqiptare në Itali, të bëhen faktor i rëndësishëm elektoral në këto vende përkatëse dhe të ndikojnë edhe për marrëdhënjet midis dy vendeve, por edhe të ndikojnë komunitetin e tyre duke i bërë presion politikës për të kërkuar të gjitha ato privilegjet apo të gjitha ato politika që janë në favor të shqiptarëve. Dhe në këtë lloj kuptimi, ajo që po bën zoti Rama është po përpiqet të bëjë një demonstrim force. Praktikisht po ju thot grekëve që shqiptarët janë këtu, kanë të drejtë vote dhe un kam ndikim mbi këta shqiptar. Pastaj për ta gjykuar është gjë mirë, gjë e keqe kjo nga pikpamja e zotit Rama, kjo është tjetër, por po them që ajo që është e rëndësishme për ne është për të kuptuar që shqiptarët janë bërë një faktor i rëndësishëm elektoral në Greqi, po bëhen edhe në Itali. Çështja që ndron, a do mundën këta të organizohen, a do mundën këta të veprojnë si diasporë për disa çështje të rëndësishme? Që janë çështjet e drejtave të tyre në Greqi dhe Itali dhe çështjet e marrëdhënieve reciproke midis Greqisë, Shqipërisë dhe Shqipërisë Italisë. Unë shpresoj që kjo të ndodhi. E para. E dyta është, a do mundet që pikërisht këtë ndikim që kanë këto diaspora ta përdorin edhe kundër qeverisë shqiptare për disa probleme të rëndësishme që kanë bënë me kulturën tonë kombëtare? Për shembull, problemi kryesor që ne kemi sot me diasporën shqiptare, ambienti ku do bëhet kjo? Ky është teatri, domethënë salla në Christmas Theater në Galat. Pra është një stadium që përshtatet... Sa mbankë? Edhe... Popullt madh? Vëndet të ullura në aktivitetet aty janë edhe 5.000, sepse është një pjesa këtej është gojja e madhe, por përfaqësuesit e Partisë Socialiste mendojnë që mund të mbledhin deri në 10.000 veta aty. Këtu ke një pamje tjetër të ambientit, të thashë është një ambient, është më tepër një duket si pallat sporti, sesa si sallë shfaqjes dhe si teatr. Tani, kemi me si e minjo. Mendoj që përshkrimi kësaj sallës ka rëndësi të madhe për të ardhmen e Shqipërisë.
Nuk konkludova. Se unë po flisja për gjuhën shqipe atë. Falje pastaj. Po se kjo është salla sa vetë aty është një çështje shumë e rëndësishme. Që do ndihmoj shumë, do ndihmoj shumë shqiptarët edhe për të ardhmen edhe për problemet greko-shqiptare për të gjitha. Kupton, është e rëndësishme kjo gjë. Që gjë unë të rigjem para këtyre çështjeve të rëndësishme. Ja, edhe mund të thotë. Salla e madhe e mirë interesante. Para disa minutash un kam tha zotria që kam. Po çfarë si kam salla aty me për masa drejt kam ambientin tha. Po. Tani un përpiqem të respektoj të gjithëve. Po, dakord. Ky tha un kam, ja po të lutem tani, s'ka ka nevojë për ironira tani, të lutem. Jam dakord. Është shumë e thjeshtë. Tha un kam sa një. Ndërkohë që më flisja për fotografinë. Po të ndërprerë njëri. Ti vazhdonje. Kush ndërprer? Jo, kush ndërprer? Jo, më lëm të bisedoj. Po vazhdo pra. Po ti vëllai të komentoj fotografinë, ti thoshe se qytetarëve fotografia ashtu ka 5000 veta, ka 7000 veta. Unë stash as 1000 vet sepse unë nuk po më çan se ka këtu. Unë nuk e di sa ka. E kem, e lëm, s'ka problem. Po mirë, e kem. Kur të mbarojmë do të tregoj video. Që s'kam them. Jemi okay më për s'ka rëndësi. A mund të vazhdosh? Mund ta tekalojmë të çështje. Po të vazhdojmë, domethënë që të tekalojmë do thotë ta vazhdoj. Ju mbarova kaq kisha për. Për gjuhën shqipe. Po nuk ka rëndësi, domethënë. Thuaj pra. Ajo që është rëndësishme për ne nuk është se tani ne po kemi edhe këto problemi Rama, vajtja ti do bëj çfarë do të thonë kjo gjë. Ore, ne kemi diasporën shqiptare në Greqi, të cilat kanë probleme të vazhdimësisë kulturës shqiptare, të shqipes, të shkollimit në shkollimit. Dhe qeveria shqiptare nuk e çan fare. Cila ka për detyrë që të mbrojë interesat kombëtare, do duhet që të shikojë këtë gjë. Dhe unë uroj që këta shqiptarë ti do ta presin zotin Rama, ti kërkojnë mbështetje për këtë gjë. Ti thonë që kalamajtan duan mbajnë gjuhën shqipe gjallë dhe na ndihmojnë të mbajnë gjuhën shqipe gjallë. Duan të shkollohen në shqip, na ndihmojnë të shkollohen në shqip. Duan të ruajmë vallet. Këto janë çështje të rëndësishme kombëtare. Dhe ne sot kemi mundësinë për të parë në historinë tonë gjithmonë që ne të jemi një faktor i rëndësishëm politik në Greqi. Dhe në këtë lloj kuptimi, uroj që zoti Rama, përveç se propagandës dhe këta gjërat, mundoj që të flasi për këto gjëra, mundoj uroj që dhe ata të kërkojnë zotit Rama këto gjëra, sepse to kanë vlera për ruajtjen. Ndeshur me migrimin masiv të shqiptarëve, ne rrezikojmë diçka. Rrezikojmë që të humbim kulturën, gjuhën, traditat tona në miliona miliona shqiptarë të cilët ose kanë lindur këtu dhe kanë shkuar të vegjël në vendet e huaja ose lindin atje nga shqiptarë. Dhe nëse ne duam që të ruajmë kombin shqiptar, të ardhmën shqiptare, duhet që të flasim për këto probleme të rëndësishme që kanë bënë me diasporën. Unë nuk besoj se do ndodhë, për arsye se do ketë folklor shumë aty, shumë folklor, shumë parulla, shumë flamuje kështu gjërash, por nuk besoj do ketë, janë shumë domosdoshme dhe të ke shumë drejtë, sidomos për arsimimin e shqiptarëve në gjuhën e vet. Se verat verisht do fillojnë të humbin dhe këto vlera. Si që kemi, kanë filluar... Unë rogjë shqiptarët i bëjnë presion dhe qeveris greke, në që se bëjnë 700.000 votus, 800.000 votus në 10 vjetë arqme, me ndoj që ti bëjnë presion dhe shqyt edhe qeveris greke, dhe ato rritet e grekeve që t'i lojë më shumë apsirë, që t'hapin dhe shkolla në gjuhën shqipet, përdorin simbolet komtare shqiptare në shpite të tyre, në shpite tyre, apo në dyqanet e tyre, apo në pronë tyre private, që është gjë normale. Kështu që unë shpresoj që kjo diaspor të kontriboj edhe për detet e saj, po edhe për marrëdhënie dypalçe, po edhe për komin shqiptar. Dhe uroj që zoti Rama e përdor që e përdor për politike, përdor që e përdor për çfarë përdori, por ama edhe ta orientoj. Që kjo është ardhmja ku ne duhet vemi. Shefi i Sirizës, i opozitës tot, zoti Hoxha, ka premtuar disa gjëra të tjera. Takimeve në fushat, ka premtuar edhe hapjen e shkollave në gjuhën shqipe. Por nuk e dim tani se grekët e dim tani se jamin se çfarë përgjithsisht bëjnë. Unë kam një problem tjetër me atë çka do t'i thot, me çfarë do shkojë Rama tek emigrantët. Do me thënë, e gjithë këtë takim nga pikpame politike, përveç se provokime... E flamurë me qeleshe o me qëto shkojë. Për çfarë do t'i thot? Do t'i thot për votën e emigrantëve. Nuk do t'a kenë asë. Se është votën? Pra, nuk do t'jetë asë të radhë me sa duket dhe... Normalisht, normalisht që arsyeja kryesore sepse nuk do të ketë një votë emigrantësh, është Edi Rama. Pra, vonesa që i bëri në komision, etj, këto janë të gjitha. Fakti që këtu nga Shqipëria për largohen gjithnjë më shumë njerëz me këtë po shkon. Kush janë pikat e forta të zotit Rami do t'ju prezantojë emigrantëve që do të kthehen për të bërë thirrje për të kthyer në Shqipëri, sepse besoj se kjo do të jetë, le të themi, nëse një kryeministër është i interesuar për popullatën, për popullsinë e Shqipërisë që po largohet nga Shqipëria, njerëzit që po largohen. Qartë. Atëherë me çfarë do të shkosh ti? Do të shkosh me këto që po bën spaku? Me këto që ka gjetur spaku, me korrupsionin që jemi vendi më i korruptuar në Europë sot që flasim dhe kemi humbur vende në renditjen e transparentit international për korrupsionin. Me faktin që ne sot edhe në pikun e krizës më të madhe të largimit popullsisë, largimit shtresës mesme,
Rama ka shkuar dhe ka rritur taksat për profesionet e lira. Nuk e di se kush është bilanci me cilin Rama do shkoj dhe do t'i flasi atyre 5 dhe në 10.000 vetave sa thot tani. Po nuk di ndo një gjithë se qëfar mund t'ju thot atyre. Qëfar do t'ju thot atyre që sot që flasim ne kemi pensionet më të ulta në Europë? Ore, 2000-3000 veta i mbledh dule ma lindja ti në koncertë. Jo, problemi është, unë jam dakord, nështë ajo është ajo që thot Bushadi, që ajo vete për të provokuar, problemi është këta jam i grani do shkojnë aty për të dëgjuar, qëfar do të dëgjojnë? Qëfar do të dëgjojnë nga kryeministri i vendit të tyre? Qëfar do të dëgjojnë? Do të dëgjojnë që sot jemi vendi më i korruptuar, që kemi taksa më të larta, që kemi... Qëfar do të thotë këy këtyre? Që nuk mund të votojnë me Erdoganit kur shkon në Francë apo në Gjermani. Bolla i t'ju thotë, unë jam ai që burgosa një ekstremist të djathtë si Beleri, dhe ata i ngren në këmbë, nuk duan pension fare. I shkojnë atje me flamure, me qeleshe dhe knajen, dhe i shkojnë 10.000 dhe ti do e shofësh në Top Channel, sigur aty ka qenë 100.000, dhe sa e duan liderin ton të madhë. Me gjithë dhe Bushat nuk është emigrantët që janë atje nuk presin nga Ramët u zidhë në një gjësë, ata i kanë zidhë vetë, ataj e kanë lënë këtë vënd. Por, kur kujtoj që ne në Greqi, jo të mblidheshim e të këndonim Shqip, po më mëjtë një radhë nga kanë zirë nga lokali, se për lundin të Champions League, a e ku Athinës me Glasgow Rangers, edhe ne kur u këndua himni nuk u quam kam. Pra, kjo është një arritje që një politikan shqiptar gjeni se bep qo dhe për provokim, që shko në Greqi, edhe pse greket i thonë në këto moment mos hajtje se nga dëmtonë, sepse mund në ndërhysh në fushat, por nga nga tjetër thash, ajo që mua do të më intereson të ishte vërtet, ore, qëfar do të ofroj kjo ato njerëzve? Se që i mbledh, po shumë mirë. Ja pra këtë krenarin. Dhe duhet verë gjithmonë. Bravo që po mbledhemi me Stratina. Nuk është edhe parë që Rama bëjnë takim në Mosgaboj. Mundet ju thot dhe këtë tjetër. Në 2021 që ishte. Që ne shpëtuam shqiptarët, shpëtuam Akropolin, në Afinësh folur Shqip. Pse ka gjë më të bukur se ta dëgjosh këtë misal midis gjithë shqiptarëve. Ore, ka bërë sallë ekspozite, ai ka bërë ekspozite. Se jam në Mosgaboj në Gran Bretanjë.